Faleminderit shumë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në këngët e shekullit. Selami Kolonja. Mirë se erdhe Pandi. Artisti kësaj mbrëmjeje. Faleminderit. Por unë ndjej që edhe publiku sonte është shumë special. Dua një shenjë, një duar trokitje, sa strugan është publiku i sotëm. Sot kuptova që struga të do shumë. Dashuria, vetëm me dashuri.
Formacioni orkestrali i këngëve të shekullit, drejtuar nga Sajmir Çili. Selami, së pari dua të falenderoj që me zërin dhe interpretimin tënd i dhe një vlerë të padiskutueshme këngëve të shekullit. Ishte momenti për t'i dhënë Pandi. Falemderoj juve, ju falemderoj juve, që në radhë të parë dua gjithsesi t'ju falemderoj për ftesën që ma bët, publikun që për 12 javë rreshtas na duartrokiti këtu në sallë dhe pse jo miliona shqiptarëve që na ndoqën nëpërmjet ekranit, na uruan dhe na falemderuan për ruajtjen dhe vazhdimsinë e kulturës muzikore shqiptare në rrugë dhe në çdo vend tjetër. Faleminderit. Por unë dua të evidentoj edhe një tipar tjetër të Selamiut, fisnikrin. Me këtë fisnikri i dha shumë klas këtyre mbrëmjeve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë. Me njëherë do t'ju bëjmë të kërceni, do t'andezim me njëherë natën e sotme, do të shkrim akujt, do ja bëjmë bam, do marrë qiften, do dalë për gja. Selami Kolonja! Do marrë qifte more do dal për gja, jaman shoku jaman aman. Do marrë qifte more do dal për gja, jaman shoku jaman aman. E qifte në more me gjizagar, jaman shoku jaman aman. E qifte në more me gjizagar, shoku jaman aman. E qun gjita more si për në mal, jaman shoku jaman. Si për në mal, jaman shoku jaman aman. E pashën dy more të bukura, jaman shoku jaman aman. E pashën dy more të bukura, jaman shoku jaman aman. Jaman shoku jaman aman. E cila të more pëlqen më qafsh, jaman shoku jaman aman. E ajo mes more këputura, jaman shoku jaman aman. E ajo më moje bukura, jaman shoku jaman aman.
zbrisje shkalla dhe moj, po të dy duar të plot aman, një me trënda fila dhe moj, po një me bursi lot. E po mi zbrisje shkalla dhe moj, po të dy duar të plot aman, një me trënda fila dhe moj, po një me bursi lot. Mi zbrisje shkallat moj një nga një, mos të shma dogje moj zemrë, moj si bilbili moj këngëna, bashkë më këndoj me gjithë jetëna. Mi zbrisje shkallat moj një nga një, mos të shma dogje moj zemrë, moj si bilbili moj këngëna, bashkë më këndoj me gjithë jetëna. Të odas dhe moj, i zure vëndes lojte amar, pa ndrima pakës fillon dhe moj, ose shma dogje moj zemrë. E po mu në mes të odas dhe moj, i zure vëndes lojte amar, pa ndrima pakës fillon dhe moj, ose shma dogje moj zemrë. Zbrisje shkallët moj një nga një, ose shma dogje moj zemrë, ose bilbili moj këngëna, bashkë më këndoj me gjithë jetëna. Një zbrisje shkallët moj një nga një, ose shma dogje moj zemrë, ose bilbili moj këngëna, bashkë më këndoj me gjithë jetëna. Faleminderit shumë. Selami Kolonja, që ka sjell në mënyrë shumë simpatike muzikën e jugut, këngët e Trevës së Përmetit, ato të Leskovikut, por kjo s'do të thotë që ti të mos këndosh edhe këngë të Shqipërisë Mesme, megjithëse ti përket asaj pjesës toske, por unë them që të bëjmë një lojë. E zëmë se këtu kalon Drini, kjo është pjesa toske, kjo është pjesa gege. Kur të këndojmë motivet Shqipërisë Mesme, le të kërsej kjo pjesa këtej. Dakord? Shkojmë në Elbasan. Bache, bache. Një këngë që këndohet në Vërdasma. Selami Kolonja. E di që do ta këndojmë së bashku, sa i mirë. Duan të këndojnë të gjithë struganët, nuk ja u dalë dot. Një hapësirë publicitare që edhe ne të organizohemi pak. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan, me një publik të jashtëzakonshëm nga Struga, me një këngëtar të shkëlqyer nga Struga, natyrisht dhe me një formacion orkestral nga gjithë Shqipëria. Por kryesisht nga Tirana. Me çfarë do të vazhdojmë? Duhet të them një fjalë. Jo ty, jo ty. Jo mua, sigurisht. Titulli i këngës, një këngë shumë e bukur Beratse. Dua të them një fjalë moj goce.
Faleminderit. Faleminderit. Cili është miku I parë I kësaj mbrëmje? Është një nga zërat më dinjitos të muzikës son. Në fakt ai është një këngëtar rock, por nuk mungon asnjëherë në bashkëpunimet që ka promotor me televizionin Klan. Dhe thash, megjithse është një këngëtar rock, ai ka pranuar ftesën tonë për të qenë prezent në këngët e shekullit, në këngën popullore dhe qytetare. Aleksandër Gjoka! Natyrisht, ky nuk është një kostum kombëtar, po kjo është një vlerë kombëtare. Sandri është një vlerë. Faleminderit. Të falenderoj që e mirëpritet ftesën tonë për të kënduar këngë popullore dhe qytetare. Normalisht, domethënë, kur mu bë ftesa edhe nga televizioni Klan dhe nga ju personalisht dhe nga Selamiu, e pranoj me kënaqësi domethënë ftesën, sepse Selamiun përveç se kam kolegë, kam dhe mik, kështu që mirë nuk hezitova domethënë ta erdha Selamiun. Këta dy kavalierë sonte do t'i këndojnë bukurisë shqiptare, bukurisë shkodrane dhe bukurisë korçare. Në Shkodër këndohet si Dukati vogëlje, në Korçë këndohet je e bukur si pupe. Këto dy këngë, O moj korçare dhe si Dukati vogëlje, sonte e sjell Aleksandër Gjoka, Selami Kolonja. Faleminderit. Të natës në qetësi, ti në balkon më rije, unë të shikoj me ëmbëlsi, o moj korçarja ime, o moj korçare sa e bukur je, me ato nase por si nuse. Pse më ike, pse më le, të vetëm pa dashnore. O moj korçare sa e bukur je, me ato nase por si nuse. Se kur më shkoje ti në buleva, se në ato na prigje frakezja. Se kur më shkoje ti në buleva, se në ato na prigje frakezja.
ma luishe shtati, bashkëshe maraki. Kur ma luishe shtati, bashkëshe maraki. Ikun ata zbarditita, se shihnim sati. Hajde, sakro magod, mos më len si të dorë. Hajde, hajde, sakro magod, mos më len si të dorë. Hajde. Letrat kur mi qojshe, marakun ma stojshe. Letrat kur mi qojshe, marakush ma shtojshe. Karaj fil ty të vjenera, na ka dal një kanjere. Hajde, sakro magod, mos më len si të vorë. Hajde, hajde, sakro magod, mos më len si të vorë. Hajde. Pande! Një do më gjite për miku tim Selami Kolonja, fort! Pande! Aleksandr Gjoka! Dërsa unë kuptova sonte diçka që pas syzave të këtij fshipeshte një sekret. Faleminderit Sandri, faleminderit që pranove të jesh pjesa ime Aleksandr sot. Gjoka. Faleminderit. Zakonisht, dasmat bën aty nga muaji gusht shtator, atëre kur mali mbushet plot me rush dhe nëna thot janë krush. Por ne këtu në teatrin e televizionit Klan i bëjmë dasmat edhe në mars. Kështu që sjellim pak atmosferë dasme me këngën. Qumbush mali, plot me rush. Pandi, kështu publikisht kam një kërkesë. A bën të ai këtë kollaret? Sigurisht, në dasma lejohet të digjet. Sikur më pengon, 5 minuta me zonjën teme ta hek, mos e hek, tha vëre. Tani do ta hek. Të gjithë mund t'i ishni kollaret, edhe më të kërceni. Selami Kolonja. Qumbush mali, plot me rush, plot me rush. Qumbush mali, plot me rush, plot me rush. Thot në neja, janë në krush, mo janë në krush. O po thot në neja, janë në krush, mo janë në krush. Ne janë në krush të Dalino, si zezën leta marino. Ne janë në krush të Dalino, si zezën leta marino.
qubush mali plot me moll, plot me moll. O po qubush mali plot me moll, plot me moll. Po thot naneja jam dasmol, jam dasmol. O po thot naneja jam dasmol, jam dasmol. Ne jam dasmol të dalino, si zezën leta marino. Ne jam dasmol të dalino, si zezën leta marino. Qubush mali plot me dardh, plot me dardh. O po qubush mali plot me dardh, moj plot me dardh. Thot naneja janë beqar, moj janë beqar. O po thot naneja janë beqar, moj janë beqar. Ne janë beqar të dalino, si zezën leta marino. Ne janë beqar të dalino, si zezën leta marino. Qanë si zeza, qanë me lot, o po kam papa në moj sejla do. O qanë si zeza, moj qanë me lot, o po kam papa në moj sejla do. Le papa në qite, ajde sy zeza me ne. O le papa në qite, ajde sy zeza me ne. Faleminderit. Faleminderit shumë. Në fakt këngën në vijim do doja ta prezantoj vetëm, për shkak se është një nga krijimtarit e mia të fundit. Frymëzim nga këngët e shekullit, sepse kam shkruar poezinë dhe muzikën atëherë kur kanë ato ditë që kanë filluar javët e para të këngëve të shekullit. Nuk dua më shumë të flas për këngën, sepse vetëm do doja të recitoj poezinë dhe pastaj ju do të kuptoni mesazhin. Më thoni shokë, më thoni, ç'keni para nde? Ka si kënga jo në Shqipe, kush është si ne? Më thoni ju pa shperëndin, si kënga jo na ka, hedhën dritë mbi 7 palë qiej, jo nuk është shaka. Është e lashtë sa toka vetë, dhe ka gjuhë perëndie, kush hedh himbi këta gjurmë, ka mallkim perëndie. Faleminderit. Më thoni shokë, më thoni ç'keni para nde? Ka si kënga jo në Shqipe, kush është si ne? Më thoni ju pa shperëndin, si kënga jo na ka, hedhën dritë mbi 7 palë qiej, jo nuk është shaka. O është e lashtë sa toka vetë, e ka gjuhë perëndie, kush e thipi këta gjuhë, ka mallkim perëndie.
Faleminderit shumë. Dua të komplimentoj për këtë krijim që ja ke dedikuar këngës shqiptare dhe uroj që të bëhet aq popullore sa të këndohet në këngët e ardhshme të shekullit. Shpresojmë. Dhe me qënë se jemi tek ky spektakël, unë dua të falenderoj Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve që mundson këngët e shekullit, natyrisht dhe plus kompania celulare, sponsor general i këtij programi. Kthehemi pas pak. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan dhe këngët e shekullit janë një lëvizje, është një rrugtim. Do të shkojmë tani në përmet, do t'i lëm një hapësirë këngës përmetare që besoj edhe ti e ke shumë për zemër. Nga Ndevi. Do të fillojmë me këngën Në mes të oborit, që ka kënduar dueti Antor Xhamali dhe Ylli Ziqiri. Në mes të oborit, Selami Kolonja.
Faleminderit. Një nga elementet ekskluziv të këngëve të shekullit, një nga momentet më të bukura ka qenë dueti i pamundur. Emocione që kanë marrë këngëtarët, kanë marrë publiku, emocione që na kanë bërë ne të përmallohemi me zërat e gjigantëve të muzikës sonë. Ne së bashku realizuam jo një duet, po një trio të pamundur, sepse thirrëm atë që ka shoqëruar në shumë këngë mentor Xhemalin dhe Selamiu. Mentor Xhemali dhe ai që do të ftojmë tani, do të sjellim atë që ne e quajmë të pamundur. Ylli Zeqiri. Rierdhi përsëri nga Greqia. Përjetojeni këtë emocion. Zoti Ylli, i japim pak leje këtij dhëndrit të shkoj ke nusja dhe ne qëndrojmë pak më gjatë së bashku. Është momenti i një tjetër këngë përmetare, një këngë që mua më pëlqen në mënyrë të veçantë, ka një përmbajtje pak të fortë, erotike, o ka posh, more ka posh. Do të ftoj Arturin, sepse do të kemi një duet atë e birë.
Mos duhet bërë ajo rokada. Rokada do me thënë, Arturi këtej që e kthen dhe Zot Ylli këtej. O ka posh, more ka posh. Kaposh, more kaposh, more zëri I bukurës e qazion. Oh, kaposh, more kaposh, more se qmilësi, qka të kur këndon. O ka poq për dorën ti me je, more të kam rritur me thërime. O ka poq maja qatisë, more bukuri Jakov te baklava, Marinën donte, si lumuri, more me këdofte sonëte, ka po shqipën te kiriki, nuse jasi hylledri, Marinën donte, si lumuri, do kolo viket sonëte, more kaposh, more zëri I bukurës e qazion. Oh, kaposh, more kaposh, more se qmilësi, si qka të kur këndon. O ka poq për dorën ti me je, more të kam rritur me thërime. O ka poq maja qatisë, more bukuri Shqipën të he kagaga, Lëndrion të he baklava, Nuse jam me ndonte, si lumura, por e bekë do të sonëte, ka po Shqipën të he kiriki, Lëndërit gjallë flori, Nuse jam me ndonte, si lumura, do gudurit e sonëte. Ylli Zeqiri, Artur Zeqiri. Si me ndonë, qëfar me ndonë të Nusja? Shumë hokatar këta djemë të orkestrës. Gjatë maratonës së këngës popullore, Selami Kolonja soli një këngë me një dramë kurbeti. Një dramë e cila shpresojmë që do të shkoj drejt normalitetit
me realitetet e reja ku Shqipëria shpreson të integrohet, për te deteve. Por një dram të tillë mban edhe kënga Qaj Maro, të cilën ti e solle në këngët e shekullit. Është kjo dhe një përshëndetje për të gjithë emigrantët kudo që ndodhen dhe që na ndjekin sonte. Faleminderit për te ditëve. Për te deteve, il më ike
për te Faleminderit. Ishte kënga, ishin fjalët dhe vargjet që i kam shkruar atje për te deteve në Amerikë. Dhe tani do të ftojmë një tjetër mikesh. Kur e prezantojmë atë, e sjellim si një rast shumë të veçantë, por që na sjell në mendje Shqipërinë natyrale. Një vajzë çame e martuar në Kosovë. Enkeleda Arifi Alushi. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Në fillim do t'i këndojmë Dashurisë Çame. Është një këngë e kompozuar nga drejtori ynë artistik Adrian Ila, të cilën këngë e këndoi në festivalin e fundit në radio televizion. Një dashuri, Enkeleda Arifi Alushi. Faleminderit.
Andi, faleminderit për fjalët e bukura. Dhe dueti që do të sjellim tani do të na krijojë një tjetër dimension të Shqipërisë, sepse një këngëtare çame me një shqiptar të Maqedonisë do të këndojë një këngë vlonjate. Më jep një pikuj, moj baluke prerë. Enkeleda Arifi, Selami Kolonja. Unë do të prezantoj me të dy mbiemrat ashtu si që kam bërë deri tani, me mbiemrin Çam dhe atë kosovar. Enkeleda Arifi Alushi. Faleminderit. Faleminderit. Një hapësirë e shkurtër publicitare, dedikuar vetëm sponsorit gjeneral dhe kthehemi me njerë këtu në studio. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan me Selami Kolonjën dhe me qënë se ti je një kantautor, ne do të vazhdojmë me një tjetër këngë krijuar prej teje dhe interpretuar në festivalin e fundit të këngës. Për të gjithë shqiptarët kudo që janë, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Maltëzi, në Europë, në Turqi, të gjithë ata që përkasin emigracionit të hershëm, apo të ri i cili nisi më herë ose nga vitet 90-ta, ato patën të gjithë një ëndër, patën ëndër Kosovën, e cila u bë realitet 3 vite më parë. Ëndër Kosove, Selami Kolonja.
plot ati larg ku dielli lind dhe hana herët perëndon. Një vajzë takova, por si një zan, buzë detit Marmara. Shqiptareja më foli shqip, kam ardhur herët këtu larg në Anadol. Jam fukara, pa vendit ti, më koti kam të kostoli e pasuri. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. Marmara, atila, o mali. Plot ati larg ku dielli lind dhe hana herët perëndon. Një vajzë takova, por si një zan, buzë detit Marmara. Shqiptareja më foli shqip, kam ardhur herët këtu larg në Anadol. Pa vendin ti, më koti kam të kostoli e pasuri. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. Marmara, atila, o mali. Shqiptareja më foli shqip, kam ardhur herët këtu larg në Anadol. Jam fukara, pa vendit ti, më koti kam të kostoli e pasuri. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. I merë ma tje, ti qo më sot, do të vinu se në Kosovë. Marmara, atje larg, o mali. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Në Stamboll të bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazo palte. Paqe dhe selam, usta poqar dhe vazon më të mirë, për mua ku e pate.
Vazoja nga dora se shmëra dhe mu bë një zete peseto Merdi rotull dhe ti marmara dhe dyqani turk mu hapsi gro Tha më shau po qari rën turqisht Unë e shava shqip dhe mentilash Për shudi po qari nuk u lisht Vesh dy pika lot në sy pash Mos u shmet ky turk ky musliman Unë e shaja i me dur në qaf Vazo tjera mori në dyqan Dhe më tha në shaj për vese pra Sherët ju si unë tha jam shqiptar Shqipëllam t'i sham edhe një her Fjalla shqipe zblihe në pazar Në dyqan ka kohë që se kam djerë Vazoja nga dora se qmëra Dhe mu bë një zete pese co Erdi rotull dhe ti marmara Dhe dyqani turk mu hapsi gro Pa më shau po shari rën turqisht Unë e shama shqip dhe mentilash Për shudi po qari nuk u lisht Vesh dy pika lot në sy pash Mos u shment ky turk ky musliman Unë e shaja i me dur në qaf Vazo tjera mori në dyqan Dhe më tha më shaj për vese pra Sherët ju si unë tha jam shqiptar Shqipëllam t'i sham edhe një her Fjalla shqipe zblihe në pazar Në dyqan ka kohë që se kam djerë Fjalla shqipe zblihe në pazar Në dyqan ka kohë që se kam djerë Fjalla shqipe zblihe në pazar Në dyqan ka kohë që se kam djerë Faleminderit. Faleminderit. Do doja të falenderoj bashkë me juve dy emra të mëdhej, pendën e artë që shkroi këtë tekst të madhin Dritëro Agollin dhe kompozitorin e madh shqiptar Naim Gjoshin. Faleminderit. Poçari, një hit që ka bërë shumë të famshëm para 10 vjetësh. Gati 10 vjet. Gati 10 vjet. Doshta pa kush e di që Selamiu është edhe një pedagog. Ai edukon brezat e artistëve të rinj në Akademinë Muzikore të Tetovës. Në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Por, unë dua të të bëj një pyetje. Fëmijët e tu, sa e kanë trashëguar këtë talent zërin tënd? Që të gjithë e kanë trashëguar. Në shtëpinë tonë është një shkollë muzikore, shkollë muzike.
të gjithë në përdhoma ushtrojnë, këndojnë, ndërsa zonjën time dhe nënën time i kemi kritikët e muzikës. Ky është momenti i provës, momenti talenteve të familjes Kolonja. Unë do t'i ftoj 3 fëmijët, Taulant Kolonja, Sidorela dhe Majsela. Taulanti është një njohje e vjetër, ka qenë një nga konkurruesit e gjeniut të parë që kemi organizuar në televizionin Klan. Ndërsa tani studion për muzikë. Tani jam drejtim piano instrumental në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Unë jam shkollë të mesme, muzikë, teorik. Në Strug. Strug. Në Strug. Dhe Majsela, ëmbëlsira. Majsela, ti e gek apo je tosk? As tosk as gek, vetë qiptar. Gjitha të introduksion që bëra unë për pjesën toske dhe gege, ma rëzoj Majsela. Çfarë do të sjellë sot familja Kolonja? Në një udhëtim që bëra para disa vitesh në Mal të Zi, posa kaluam doganën, Sidorela ishte shkas i një kompozimi, një krijimtarie të re, të titulluar Pse jemi të ndarë. Atëherë Sidorela ka të drejtën e autorësisë. Po. Përse jemi të ndarë?
Faleminderit. Për herë të parë do vendos veto. Je pranuar tek gjeniu i vogël. Që do filloj së shpejti. Po, a e disa shora tani? Pandi, do të kesh shumë vështirë. Një javë ditë më ka bërë kushte. E dua këto, nuk vite këngë të shekullit. E dua ato, nuk vite këngë të shekullit. Ke për pas probleme. Selami, të falenderoj që jo vetëm, por edhe me mysafirët, edhe me familjen tënde, i mshove fort ndjenjës kombëtare. Por, me qënë se ne si popull jemi pak qefli, bëjmë qef me një këngë të Shqipërisë mesme. Dil më i gocë, se erdh pranvera. Sa i mirë jemi gati me njerë për një bis me publikun. Bashk me publikun.
Yarinana, yarina. Pranevera, yarinana, yarinane. Dil moj konser, pranevera, yarinana, yarinane. Ju lumt. Hapësira e fundit publicitare. Kthehemi më njëherë. Përsëri në teatrin e televizionit Klan me të ftuarin e kësaj mbrëmje Selami Kolonja. Një nga këngët, interpretimet që solli në këngët e shekullit është Kosovarja e bukur, e cila me njerë na sjell në imagjinat të madhen Nexhmije Pagarusha. Por, sonte, ne do të kemi një tjetër mikesh, një tjetër mysafire, një artiste e suksesshme, e famshme, e cila me zërin lirik në koherencën moderne dhe popullore, do të sjellin në një duet këngën Kosovarja e bukur. Manjola në Albani! Faleminderit, mirëmbrëma. Edhe ti s'mund të mungoje në këngët e shekullit. Ka disa arsye. Por një nga arsyet, që është një arsye e fortë e qëndësishme, është se Manjola, jo si këngëtare, por si pedagoge, është themelusja e degës së këngës popullore në Akademinë e Arteve. Unë së pari ju përshëndes të gjithë ju, televizionin, stafin realizues, Selamiun për mbrëmjen e tij, që unë me kënaqësi e pranova ftesën sepse ai përfaqëson një gjymtyr tonën, shqiptarët e Maqedonisë, që janë njësoj si ne, gjaku jon, por thjesht jetojnë jashtë. Edhe ishte dy fish, domethënë kënaqësi. Është e vërtetë që unë ishte fati imi madh le të themi, edhe një nder që për herë të parë në historinë e Akademisë Arteve, drejtuesit e Akademisë menduan që në rrugë institucionale të fillojnë dhe muzikën popullore dhe të lehtë ta bëjnë sa më të dashur dhe sa më të njohur dhe për ato studentë të cilët janë për muzikë operistike, në mënyrë është një formë domethënë për ta kënduar në mënyrë sa më të kulturuar, sa më profesionale kështu. Ishte nisma e drejtuesve të Akademisë, e rektorit, muzikologut shquar Sokol Shupo, edhe u nisi eksperiment dhe sot ata student e duan muzikën popullore, ndryshe nga që kishin menduar në fillim, po ai sa duan operistiken. Edhe është, faleminderit, është një pasuri e paçmuar për ne. Shpresoj dhe uroj që edhe ne në Akademinë e Muzikës në Tetov së shpejti të hapim edhe këtë degë shumë interesante, ju uroj juve. Faleminderit. Si për ta ritheksuar dhe njëra të ndjenjën kombëtare, sot ky kombinacion kuq e zi në një duet ekskluziv për këngët e shekullit. Kosovarja e bukur, Manjola në Albani, Selami Kolonja. Tira e sa indriqo
Trashëgim prej të parëve ti ke dhe bujani. Trashëgim prej të parëve ti ke dhe bujani. Faleminderit. Faleminderit. Personalisht ka marrë një Faleminderit. emocion të jashtëzakonshëm. Faleminderit. Manjola, ti ke qëndruar vazhdimisht të repertorit të Kosovës në biografin tënde artistike, le të themi kështu, duke kujtuar edhe Bareshën, apo disa hitet tjera kosovare, po sot Enkas, çfarë do të sjellësh për publikun e këngëve të shekullit? Tani unë asnjëherë nuk kam dashur t'i ndaj këngë të Kosovës apo të shqiptarëve të Maqedonisë apo të Shqipërisë, e konsideroj i gjithë janë repertori jon shqiptari. Faleminderit. Sonte dua të këndoj një kolazh Dibran. Manjola në Albani! Faleminderit. Hajde bashkë.
Manjola në Albani. E ftuar speciale në këngët e shekullit. Faleminderit. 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 Na mungonin motivet Dibrane sot, Dibra sa është larg nga Struga, 50-60 kilometra. Na i solli Manjola. Jemi thuajse në fundin e kësaj mbrëmje dhe na mbetet ta ndezim edhe një herë së bashku. Përse të rrit mamaja ty. Jam i bindur që të këngë do ta këndoni së bashku me Selamiun, të nderuar miq, unë këtu ju uroj të gjithëve natën e mirë dhe ju lë një takim të shtunashme. Përse të rrit mamaja ty, po përse të zbukuroj kaq shumë. Përse të rrit mamaja ty, po përse të zbukuroj kaq shumë. A mos t'i vash t'i ka gjithë kruzit, ato buzmoja to face. A mos t'i vash t'i ka gjithë kruzit, ato buzmoja to face. Je vogël sa mos ka, e unë me ty kam rënë sevda. Je vogël sa mos ka, e unë me ty kam rënë sevda. Qysha rrede zemra ime, rek tik-tak, pa pushime. Qysha rrede zemra ime, rek tik-tak, pa pushime. Kur më shkon sokaku ti, o si t'ja baja s'vet se di. Kur më shkon sokaku ti, si t'ja baja s'vet se di. A mos t'i vash t'i ka gjithë kuzini, ato buzmoja to face. A mos t'i vash t'i ka gjithë kuzini, ato buzmoja to face. Je vogël sa mos ka, e unë me ty kam rënë sevda. Je vogël sa mos ka, e unë me ty kam rënë sevda. Qysha rrede zemra ime, rek tik-tak, pa pushime. Qysha rrede zemra ime, rek tik-tak, pa pushime. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit pjesë e kësaj nate. Si thot një shprehje popullore, dy të raura bëjnë dëm. Dy të thëna natën e mirë nuk bëjnë dëm, natën e mirë në fundit do ta thoni ju, duke kënduar së bashku me Selamiun. Bashk publiku. Përse të rrit mamaja ty, po përse të zbukuroj
edhe zemra ime, rekti pa pushime. Faleminderit, ju falenderoj shumë. Faleminderit.